Takimin me pensionist e ka ndër të parët dhe kandidatin e Lidhjes Demokratike të Kosovës për kryetar të Prishtinës për Parim Ramën, këta e presin me entuziazëm. Me njëherë sa po rehatohen, Rama merr fjalën e jep zotimet për ta. Të decentralizimit të hapsinave, për shembull që më mundsu pensionistave të moshuarve me pas vendet në për çdo lagje, që nëse kanë dëshirë, normal që vinë dhe bëhen bashkë. Pensionistët kanë edhe një kërkesë, më të thjeshtë. Kur njëherë se kam pas njërës kur zëjanë, prej organizatës, ose prej komunës, kur njëherë, gjithëherë me vetë kontributin, edhe që të kësha doshtë. Kundër kandidati i Ramës nga Aleanca Kosova e Re, Gzim Ehmeti, spremtoi gjë për pensionistët në veçanti. Ky tekst ai eci rrugëve të Dardanis u zotua për investime në këtë lagje. Ndërtimin e nën kalimit që lidh lagjen e Dardanis me lagjen e Lakrishës, aty në rrugën Bill Clinton, në ditën e vjetër do të vizualisht do të paraqitet, do publikohet. Do të i shtojmë pjesën e gjelbrimit, do të bëhen pjesa e ndriçimit dhe s'ka këtu më çka më investu se s'di çka investohet më. Thumboi pa kundër kandidatin e tij nga LDK-ja. Presim që ta mbështesin punën dhe jo andrat dhe fantazinat. Ndërkohë në Hajvali Urani Ismaili premtoi vetëm investime e sumor me kritika. Largimi i problemit të qenve ndacak. Ndërtimi i së paku 2 qerdheve publike në Ajvali. Legalizimi i pronav dhe zhblokimi i kapitalit të qytetarve tonë në Ajvali. Realizimi një parku me hapsira rekreative e sportive. Por thumba për kundër kandidatët pati edhe Daud Haradinaj i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Ky fjalët për ta i tha te Fontana në Ulpian, para simpatizantëve disa prej të cilëve sumorën me distancë e pandemi. Plot 22 fshatrat kryeqytetit nuk i kanë as shërbimet minimale shëndetësore. Njëjtit janë që e kanë qeverisë për 6 vite kryeqytetit. I njëjti me trotinet ka qenë disa vite asamblesë. Prandaj edhe ata që më thojnë është i huj, nuk jam i huj se ma shumë unë kom vjetë në Prishtinë se sa do turistak me i pari. Derisa Haradina i fliste, pensionistët se prishën fare lojën e shahut, disa metra më tutje. As policia me blokun etiketave të gjobave në dorë se ndërprejnë tubimin, pa distancë të Haradinajt. E krejt në mbrëmje, në platon e lagjës Dardania, Arben Vitia i vetë vendosjes para qytetarve kritikoj qeverisjen aktuale të Prishtinës. Edhe në komunë, si drejtori shëndetësis, edhe ministri në shëndetësis, e konkretë se nuk është problem buxhetit. Pare kemi mjaft për një vend varfër që është Kosova, por na mungon analiza, e na mungon përkushtimi, e na mungon ka mungu në fakt, edhe ka mungu e dedikimi edhe për. Të pranishmëve u tregoj planin e ti për këtë lagje. Se cilë e për këtyre apsirave do një drum, do bëhen mjelje të murit të gjallë, do gjitën ca stolë aty dhe do jenë vend ideal për pushim. Vitia premtoi edhe investime në qendrën e mjekësisë familjare në Dardani. Me mbajtje të trotuarve.